hapet semafori, bëm i kalimi, hapet rruga. Ku të kalem? Tu është në rruga, dagë në dje në orë 12 natës. Kaq, domnem, bi kalimin, semafor, hapet rruga. Ku të kalem? Tani ul vin atje, te vetë kohë të buzi nuk kalen dot. Një sekond, një kilometër pa 20 kilometër. Të kalu me fëmijët nuk kalon dot. Pra jeni izoluar në pjesa tjetër të qytetit. Jemi izoluar, jemi nda pra. Nga ne, nga këte, me kalu nga nuk kalon dot. Nga këte nuk kalon dot. Ku të kalojmë ne? Nuk kalon dot të shtypej. Ku të kalojmë? Un kaloj rrugës, i them shefin, na nuk na lej hot. Shikon me drejtim kam vllajë. Spitali fotografo. Semafor skan, bikalim ska. Ku të kalojmë ne? Kan ardhur natën shteti e ka bllokuar këtë rrugë si hajduti. I morën votat edhe një javë pas i morën votat e kanë bllokuar. Edhe Berlini i kishte mundësit për të kaluar na lindorja për ndihmore, ne nuk i kemi. Kanë lënë, kanë vënë vizat, kjo është rrugën interurbane klasit parë, nuk kanë sis vijat e bardha këtu. Vjen tjetri me 80 km në orë, si mund të qëndrojnë vizat e bardha. Kanë lënë një shtek si shtek delesh aty, na trajtojnë si kafsh. Vinë edhe bëjnë presion, ne kërkojmë të punojnë semaforët, urgentisht të hapet rruga, edhe neve të thjesht na trajtojnë si një qenje humane. As më shumë, as më pak. Ku do shkojmë fëmia? Ku do shkojmë neve? Ku do shkojmë makina? Është bllokuar e gjithë. Ne ku do vemi? Jemi të bllokuar. As fëmijët, as vet nuk shkojmë dot. Si mas fort do të rregullohet të ashtu. Për këtë duam, nuk duam gjë tjetër. Ne mosha tretë jemi të bllokuar komplet gjithë kjo lagje. Nuk kemi nga të kalojmë këtej. Nënat me karroca, dalin gjyshet me karroca, s'kan nga kaloj. Duhet shkoj deri në Shkozet, që të shkojmë plazh. Kjo është autostradë në zonë banuar, të respektohet. Të respektojnë semafor dhe tabelat. Kaq duhet. Edhe kryqëzimi, hapet. Kaq, kaq e thjeshtë. Kaq e thjeshtë. Ku të shkojmë? Tabelat janë 20-40, është qartë. A kupton? Tabelat janë 20-40, është qartë. Tregullohet semafori. Kaq.